Freak. Unë jam Afem Sadiku, jam në cilësinë menaxherit general në fabrikën e bukës këtu në Ferizaj dhe kam që 5 vite që jam i angazhuar në këtë fabrikë. Afem, na trego që sa kohë funksionon kjo fabrikë në shtetin? Fabrika e bukës Ferizaj është ndërtuar në vitin 1985 si ndërmarrje shoqërore në atë kohë. Pastaj gjatë periudës së privatizimit në Kosovë është privatizuar nga firma Bibaj në vitin 2008 me spin-off special. E rëndësishmja fabrikës tonë është se fabrika jonë i ka përmbushur të gjitha zotimet dhe detyrimet që ka ndolur nga proces, që ka ndolur nga spin-off special i privatizimit. Duke ruajtur dhe vazhduar me vërtetarinë e vjetër të punës së saj me prodhimin e bukës. Dhe kjo është arritur fal angazhimit dhe përkushtimit maksimal, po një herë edhe duke ju falendëruar edhe të gjithë punëtorëve të vjetër në fabrikë që janë të angazhuar në këtë punë që nga viti 1985 që e vazhdojnë me të njëjtën punë edhe gjatë privatizimit të fabrikës. Mandej edhe duke ruajtur recepturën e bukës dhe duke pas parasysh edhe gjithë investimet që e mbohet gjatë fazës privatizimit, po edhe në vërzhdimsi pas privatizimit dhe kjo ka ndiku dhe janë kriju me të vërtet kushtet shumë të favorshme dhe infrastrukture përshtatshme prodhuese dhe që i plëson në standardet e fruntarisë. Sa ka avansuar puna që nga themelimi i fabrikës deri tani? Puna është avancuar mjaft, gjatë procesit së privatizimit kemi qenë të obliguar të bëjmë investime mjaft shumë, ato investime i kemi bërë në afat rekord të caktuar dhe kjo ka mbetë edhe për neve si interes se në ato investime jo në avancu maçinerit, po edhe objekti i punës. Dhe është kriju, me këtë investim është kriju infrastrukturë shumë e përshtatshme e punës. A ka punëtor shumë të punësuar në këtë fabrikë që e bojnë? Aktualisht janë mbi 50 punëtor të punësuar. Tashmë jemi në sallën e prodhimit. Procesi i prodhimit ka filluar në orën 7 pasdite, që vazhdon deri në mëngjes. Tu jemi në fillim. Kjo është mikseri i brumit, që bën përzimin e brumit, millin, krypën, vëthornin dhe ujin, gjithashtu. Milli vjen nga silosi i millit, që është objekti jashtë këtij objekti, vjen nga gypa, vjen milli direkt në mikser, ku pastaj bëhet përzimja e ujit, miellit dhe vëthornit. Pastaj prej mikserit, brumi kalon në këtë maçinën tjetër, afrohemi e shohim, që kjo maçinë ka rolin dhe funksionin vetëm e ban në ndamjen e brumit në pjesë të barabata, pastaj prej këtu në përmjet këti shëritit, dhe vezës kalon të kjo maçina tjetër, që kjo vetëm e ndjesh bukën, brumën, dhe pas kësaj kalon në komorën fermentuese, afat shkurt, ku aty rrinë bukën dikon në rrës 4-10 minuta. Pastaj prej atyit, vazhdojmë të maçina tjetër, prej kësaj komorës fermentuese, brumi del në këtë maçinën që kjo ja jep edhe formën e bukës. Pastaj prej atyt në përmes të në shirita vlevis, kalon në komorën e modhe fermentuese, ku buka këto qëndron diko në rratë 60 minuta. Kjo komorja është me gjitha ato paratushtet e brumit, si temperaturën, po do dërreze ultravios, nuk i le për zhvillimin e bakterive, do mshme e kushtin e tjera të nevojshme. Këtu është të dalë buka
ka prej kumorës fermentuese dhe prej krujt kalon direkte në furr. Ajo shko është me rëndësishme dhe gjatë këti procesi dhe kryohet një standard i pjekës për shak se gjatësia e furrës është gjithon në rreth 30 metra dhe buka në këtë furrë e ka mundësin dhe gjitha parafuset që më go pjekja në njërë në matë mirë të mundshme si mbrenësi si kryohet një pjekje shumë mirë. Sa ku kalon buka në këtë furrë? Buka kalon për avërsisht 30 minuta. Pas të e në fond atje dele e finalizu me pjekës dhe prej aty të një shkurta dhe e gatshme për trajkë. Të jemi në fazën përfundimtore, buka tashmë ka dalë prej furrës, është e pjekët dhe përmes klyneve shëritave për cilët deri të tavolina ku prej aty pasaj vendosën shkurta dhe është e gatshme për bakje transport dhe deri të makina. Që buka në sofra tona është ushqimi bazik dhe është më tepër program social dhe të e posë parasysh edhe këtë fakt me të vërtet na ndërgjëtëson dhe na bënd që konsumatorit përvec se t'i ofrojmë buk me kualitet të lartë, t'i ofrojmë edhe me shmim të arsysh. Sa pikat shqitjes arrin buka nga fabrika? Për avërsisht kemi 700 vlerësa që përdorin bukën tonë. A e bëni jo personalisht fabrika? A e bën personalisht shpërndarjen e bukës e për markete? Kemi me kamionetat tonë dhe sektorin e shqitjes që javë dërgon deri në marketa bukës. Në qëfar ore bëhet shpërndarja e bukës? Shpërndarja e bukës bëhet në mëngjes, dikon rreth orës 8.